Tashmë jemi kthyer në këndin Adelinës që unë do preferoja ta konsideronim këndin e gjithsecilit prej nesh sepse do të jetë një hapësirë kur gjithsecili prej nesh do marr ato këshillat e nevojshme për të pasur nevojën dhe për ta pasur ditën të mbushur ashtu plot me informacione që në mëngjes. Do doja fillimisht ju prezantoja me gjërat që ne do flasim për librat motivues për të pasur të gjitha këshillat dhe të gjitha ato librat që në fakt ndryshuan jetën për shumë njerëz dhe për të pasur edhe komente apo kritika mbase që janë folur her pas here pikërisht për këtë gjë. Do të flasim për digital economy, për të gjithë të botë virtuale që tashmë ka ardhur edhe po na i bën ditët mbase edhe më të thjeshta, por që shumë profesionistë kanë zgjedhur. E duke qenë se jemi tek digital economy, unë nuk mund të rri pa ju përmendur një nga lajmet më të bujshme kohëve të fundit, pasi Cristiano Ronaldo ka shënuar edhe një gol tjetër. Në këtë rast nuk është pikërisht ai goli që ne mund të mendojmë që ka shënuar në fush, por është një gol në Instagramin e tij, sepse është i pari në historinë e rrjeteve sociale që arrin 1 miliard ndjekës. Në fakt ai është njohur gjithmonë për shkak të numrit të lartë të ndjekësve në rrjetet sociale, por edhe për shkak të cilësisë që ai ka në postimet e tij. Ndër vite ai ka kushtuar një rëndësi shumë të madhe marketingut, por në fakt brendi të tij tashmë të organizuar sepse shumë marka duan që të jetë pikërisht ai që bën të gjitha të marketingun për markat e tyre. Por pse është ai personi që fiton edhe më shumë? Në fakt dua t'ju përmend në këtë rast se ai paguhet 3.23 milion dollar për një postim në Instagram, por megjithatë varet edhe nga markat e ndryshme që vendosin të marketojnë tek ai. Disa nga sekretet mund të themi, sepse ai ka kaq shumë sukses në Instagram, është se ka teknika të shkëlqyera të marketingut. Ai krijon një kontent që bëhet viral në çdo kohë sepse është shumë i kujdesshëm në çdo detaj. Gjithashtu ka një shkallë të mirë të angazhimit sepse ka mësuar audiencën e tij të jetë gjithmonë e updateuar me të gjitha trendet e fundit që ai vendos dhe është përqafuar ndër vite. E në të njëjtën kohë ka një strategji unike për shkak të markës personale që ka krijuar ai ndër vite, edhe në të njëjtën kohë ka edhe miratimet e markës. Siç po e thonim, që çdo markë që është në treg do të dëshirojë që të jetë pikërisht Cristiano Ronaldo ai që vendos që të marketojë markën e ti sepse ka një audiencë besnike që gjithmonë e ka dhënë rezultatin, prandaj janë edhe ata aty për të ofruar gjithmonë edhe ofertat më të mira në mënyrë që ai ti pranojë. Por përveç kësaj, përveç rastit të Cristiano Ronaldos që unë doja të theksoja sepse po flisnim për digital economy, por në fakt do kemi tema të ndryshme përgjatë të gjithë këndit ton, do kemi edhe intervista sepse do kemi histori suksesi nga diaspora, por nga të suksesshmit tan në vend për treguar që me vendosmëri, me shumë punë dhe përpjekje, padyshim që në çdo vend do kesh mundësi që të arrish edhe të fitosh atë ëndrrën që mund të kesh pasur prej kohësh. Sot do të flasim edhe për librat motivues. Viteve të fundit janë bërë një trend, por ata në fakt kanë ekzistuar prej kohësh. Në këtë rast dua të përmend Andrew Carnegie, që ishte fillimisht mbase nga një familje edhe e varfër atë periudhë, por me shumë punë dhe përpjekje në atë rast arriti të ketë edhe kompaninë e tij të çelikut, duke u bërë më pas edhe një filantrop për të ndihmuar edhe shumë të tjerë. Në fakt Carnegie nuk është një mbiemër i panjohur, sepse kemi dëgjuar edhe nga libri i tij Arti për të fituar miq dhe pushtet që edhe në Shqipëri ka pasur një bujë të jashtëzakonshme. Për të mbetur këtu tek Andrew Carnegie, doja të thoja edhe një detaj tjetër që mua më bëri shumë përshtypje në momentin e parë që e lexova, ishte pikërisht ai që mendonte se fuqia e mendimit mund të ndryshonte të gjithë suksesin e tij. Dhe në këtë rast ai punsoi Napoleon Hill në mënyrë që ai të bënte një studim, ishte një gazetar i ri aso kohë që arriti edhe të triumfonte mbas të jetë një nga personat më të duhur për sa i përket kësaj fushe, për të na bërë ne edhe mbase më të thjeshtë të gjithë ata që mendojnë se është pikërisht forca e mendimit që ne na e lehtëson të gjitha të rrugën drejt suksesit. Dhe në fakt ai bëri edhe një punë shumë të madhe sa i përket kësaj pjese, sepse vendosi që të bëj intervista dhe të ketë mundësi për të pasur biseda me njerëz të jashtëzakonshëm suksesi. Të gjitha këto t'i vendos në një libër që sot ne e njohim të gjithë, Mendoh dhe bëhu i pasur, që ka pasur shitje në të gjithë botën dhe ka qenë një nga librat më të njohur. Madje në Goodreads libri ka një vlerësim prej 4.18 nga 5 të mundshme. Kanë qenë dhe shumë media prestigjioze që kanë konsideruar një nga librat kyç mbasi që ka mikpritur të gjithë librat e tjerë që kanë ardhur më vonë, të gjitha librat e motivimit. Edhe në Shqipëri tashmë ne është padyshim një nga librat që të gjitha ata që duan motivimin e kanë pikërisht këtë libër ndër të parët që fillojnë për ta lexuar. Do të doja t'ju përmendja edhe një libër tjetër, është pikërisht Sekreti, një nga librat më të njohur sa i përket kësaj pjese dhe është botuar në vitin 2006. Është një nga librat më të suksesshëm sa i përket kësaj pjese dhe flitet për sekretin e tërheqjes. Në këtë rast është për të gjithë ata që mendojnë pozitivisht dhe ata presin suksesin nga kjo lloj mënyrë dhe kjo lloj qasje e të menduarit. Në këtë rast ka edhe shumë kritikë
ndër vite që mund të kenë qenë paksa skeptik sepse mendojnë se nuk ka praktikat e duhura sa i përket mënyrës për të arritur dhe për të fituar sukses, por megjithatë vazhdon të jetë një ndër librat më të shitur dhe më të komentuar përgjatë gjithë viteve në vazhdim. Në këtë rast, sekreti i sekretit mund të themi që është të menduarit pozitivisht për të tërhequr rezultatet që dëshirojmë të kemi në jetë. Ndërkohë mund të themi që ka pasur edhe vlerësime të tjera të përzierë jo vetëm në Shqipëri, por në të gjithë botën sepse është një libër mjaft i komentuar. Ndër librat e tjerë që do doja të përmendja sa i përket librave të motivimit që ka pasur një sukses në të gjithë botën fillimisht e më pas edhe në Shqipërinë tonë është edhe Babai i pasur, Babai i varfër. Është pikërisht ky libër që është i rëndësishëm në literaturën franceze dhe edukative, ka pasur shumë njerëz që e kanë konsideruar anë për të edukuar financiarisht dhe për të pasur atë kulturën për të qenë të suksesshëm dhe për të qenë të pasur. Në këtë rast flitet për jetën e dy figurave kryesore në jetën e autorit, që është babai biologjik, babai i varfër, dhe babai i pasur, që është babai i një prej shokëve të tij, që promovonte ndryshe nga babai i varfër, që mendonte se me anë të arsimit të mirë dhe me një jetë paksa më të thjeshtë arrin të kesh suksesin. Ky tjetri promovonte ide të ndryshme si investimi dhe krijimi i aseteve për të ndërtuar pasuri. Edhe në këtë rast ka pasur mendime të ndryshme të gjithë lexuesve që mendojnë se mbase do duhet të kishim një mënyrë më praktike se si ata e tregojnë të gjithë të pasurinë që mendohet të jetë, por ndërkohë padyshim që mbetet një nga librat më të komentuar edhe padyshim është një nga gjërat që duhet lexuar me patjetër, një libër për t'u parë edhe për t'u vlerësuar edhe nga ne të tjerët. Ndërkohë do doja të flisnim edhe për një sukses tjetër, por për këtë do kemi një personazh që do ta flasim bashkë.